Deputetët e Aleancës për Shqiptarët, krau i Arben Taravarit dalin nga grupi parlamentari i Vlenit, pritet dorëheqja e ministrave. Kryetari i Këshillit Evropian porositi politikanët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ndryshoni kushtetutën dhe drejtohuni nga Unioni. Për 3 vjet mbi 31.000 aksidente trafiku me 457 të vdekur, raporti i revizorëve tregon se faji nuk e kanë rrugët, por drejtuesit e automjeteve. Rusia dhe Ukraina bën deklarata të ndërsjellta duke akuzuar njëra tjetrën përpara bisedimeve të paqes në Stamboll. Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Pas daljes Aleancës për Shqiptarët nga qeveria, kreu i kësaj partie ka paralajmëruar se ai dhe funksionarët e tjerë që vinë nga kjo parti do të dorëzojnë vetë dorëheqjen e tyre. Megjithatë, deri më tani në kuvend ende nuk kanë arritur dorëheqjet. Kryetari i kuvendit tha se sipas procedurave ligjore, dorëheqjet duhet fillimisht të dorëzohen në qeveri e më pas në kuvend në mënyrë që të fillojnë procedurat parlamentare. Në ndërkohë, 5 deputetët e Aleancës për Shqiptarët dhe zyrtarisht kanë dalë nga koalicioni Vlen, koordinatorët kanë zgjedhur Bekim Çokun. Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari pritet që të dorëzojë dorëheqjen e tij nga ky post pasi partia e tij vendosi që të braktisë qeverinë. Taravari ka konfirmuar vetë se do të dorëzojë dorëheqjen e tij, ndërsa pret që të njëjtën gjë ta bëjnë edhe kuadrot e tjerë të kësaj partie që kanë funksione publike. Kryeparlamentari Afrim Gashi ka sqaruar sot procedurat për shkarkimin dhe më pas zgjedhjen e një ministri të ri. Значи nemamo nikakva informacija ili najava se. Deri më tani nuk kemi informat apo paralajmërime. Në momentin kur do të kemi dorëheqjen e ndërzuar në formë të shkruar, atëherë siç është e paraparme rregullore, do të presim propozim nga kryeministri për konstatimin e dorëheqjes dhe më pas fillojmë procedurën për zgjedhjen e ministrit të ri. Tani për tani mbetet e paqartë nëse zëvendës kryeministri për qeverisje të mirë Arben Fetaj do të japë dorëheqje, i cili ende nuk ka dhënë një qëndrim konkret në lidhje me këtë, ndërsa nuk mori pjesë në mbledhjen e fundit partijake ku u mor vendimi për dalje nga qeveria. Nga ana tjetër, deputetët e Aleancës për Shqiptarët edhe zyrtarisht kanë dalë nga koalicioni Vlen. Kryetari i kuvendit Afrim Gashi sot është njoftuar zyrtarisht për ndryshimet në përbërjen dhe strukturën e udhëheqëse të grupit të deputetëve të Vlenit. Koordinatori i grupit të deputetëve të Vlenit është emëruar deputeti Bekim Çoku. Zëvendës koordinator janë deputetët Merita Kolçi Koxhaxhiku dhe Adnan Azizi. Ndërsa përbërja aktuale e grupit të deputetëve të Vlenit është si vijon: Afrim Gashi, Adnan Azizi, Bekim Çoku, Kaltrina Beqiri, Imalie Saliu, Saranda Imeri, Feride Haxhiu, Merita Kolçi Koxhaxhiku dhe Bekim Sali. Koalicioni Vlen pretendon se edhe për skaj ndarjes së partisë së Taravarit mund të priten ndryshime të tjera që do të jenë në favor të Vlenit. Përkatësisht, ministri i Punës Sociale Fatmir Limani pretendon se këtij koalicioni janë bashkangjitur disa deputetë nga Fronti Evropian. Mendoj se të frontit gati 4 nëse zgaboj janë bashkangjitur shumicës parlamentare e cila përbën qeverinë. Për pjesën tjetër nuk do të flas sepse vlerësimi dhe mendimi im është se deputetët e Aleancës janë më të mirë dhe më të përgatitur. Shpresoj që do t'i thirrin arsyes dhe gjithë kësaj teme që sot e diskutova dhe do të bëhen bashk ose të qëndrojnë në formacionin e qeverisë. Frontin Evropian e përbëjnë 5 parti politike të cilet kanë 17 deputet në kuvend. Përkatësisht Bashkimi Demokratik për Integrim ka 10 deputet, Aleanca për Shqiptarët 4 deputet, si dhe Lëvizja e Turqve, Partia Demokratike Turke dhe Lëvizja Populli që kanë nga 1 deputet. Momentalisht Vleni ka mbetur me 9 deputet, me çka shumica parlamentare nuk do të ketë shumicën e badentetit, por qeveria është e bindur se do t'i sigurojë numrat edhe pas daljes së ASH-së së Taravarit.
Në ndërkohë, Arben Taravari ka informuar se sot në orën 15 ka dorëzuar dorëheqjen e tij nga posti i ministrit të shëndetësisë. Me këtë letër, ju informoj se jap dorëheqje të parevokueshme nga funksioni i ministrit të shëndetësisë të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Detyrën që e mora me këtë funksion e kam ushtruar me përkushtim të plot, transparencë dhe ndjenjë përgjegjësie ndaj qytetarëve dhe shtetit. Këtë vendim e ka marrë pas një vlerësimi të kujdesshëm personal dhe profesional, duke besuar se ky hap është në interes më të mirë të institucionit dhe të parimeve të mia personale. Ju falenderoj për besimin dhe mundësinë për të qenë pjesë e qeverisë në një periudhë jashtëzakonisht të rëndësishme për sistemin shëndetësor. Mbetem i hapur për bashkëpunim dhe mbështetje në të ardhmen, gjithmonë i udhëhequr nga interesi publik, thuhet në letrën që Taravari ja dorëzoi kryeministrit Hristijan Mickoski. Kryetari i Këshillit Evropian Antonio Costa, gjatë vizitës së tij në Shkup, kërkoi nga politikanët që të bëhen ndryshimet kushtetuese pasi për të hyrë në Bashkimin Evropian nuk ka plan B, por kryeministri Hristijan Mickoski ju përgjigj se pa garanci që nuk do të ketë kërkesa të reja, ndryshimet kushtetuese nuk do të ketë. Zgjidhja e problemeve bëhet nëse i identifikojmë ato, por nëse i përmbahemi formaliteteve, problemet nuk do t'i zgjidhim asnjëherë. Kështu ju drejtua kryeministri Hristijan Mickoski kryetarit të Këshillit Evropian Antonio Costas, të cilit ja bëri të qartë se pa garanci që nuk do të ketë kërkesa të reja, ndryshime kushtetuese nuk do të ketë. Por në anën tjetër, po aq decid ishte edhe Costa, i cili tha se plan B nuk do të ketë, por plotësoni atë që është dakorduar në vitin 2022. Në preskonferencën pas takimit mes tyre që zgjati për më shumë se një orë nga sa ishte planifikuar të zgjaste, Costa dhe Mickoski sa falenderoni njëri tjetrin për përpjekjet e bëra në rrugën eurointegruese, po ashtu jepnin edhe deklarata thumbuese. Kur pyesni për garancit, është e qartë se ajo që është rënë dakord, dhe tani nuk ka asgjë tjetër për të negociuar, nuk ka vend për të kërkuar asgjë më shumë, nuk duhet të nënvlerësojmë planin A dhe duhet të përqendrohemi në atë plan. Ne e dim se cilat janë kriteret e Kopenhagës, ne e dim se cilat reforma duhet të përfundojmë, ne e dim se çfarë u rë dakord në vitin 2022 dhe tani duhet të zbatoni këtë. Porosin që e dha zotri Costa, Mickoski tha se e kemi dëgjuar vazhdimisht shumë vite. Kryeministri përsëriti se integrimi evropian duhet të bazohet në vlera europiane, jo në çështje dypalëshe, dhe se ky proces duhet të jetë dypalësh, duke shtuar se vendi ynë ka bërë mjaftueshëm në emër të procesit eurointegrues. Kjo është rrugë me dy kahje, nëse njëra palë ofron vazhdimisht dhe tjetra asgjë, atëherë nuk ka qëllim, nuk ka point. Kemi bërë mjaftueshëm ne si shtet, në emër të proceseve eurointegruese, ndryshuan flamurin, emrin, kushtetutën. Prandaj them se kjo rrugë është shumë frustruese dhe ende nuk ka nisur, është atje ku ishim para 20 viteve. Costa është takuar edhe me presidenten Gordana Siljanovska-Davkova. Ai qëndroi në Shkup pasi vizitoi Beogradin, Sarajevën, Podgoricën dhe Prishtinën dhe do ta përfundoi turneun e tij ballkanik në Tiranë. Nga viti 2020 deri në vitin 2023 ka ndodhur gjithsej 31.176 aksidente trafiku, nga të cilët 15.724 patën pasoja të rënda dhe 457 persona humbën jetën. Raporti revizionit mbi sigurinë rrugore tregon se masat dhe aktivitetet e institucioneve kompetente do nëse kontribojnë në përmirësimin e kushteve për menaxhimin e sigurisë në trafik rrugor, nuk janë efektive në uljen e numrit të viktimave në aksidentet rrugore. Masat dhe aktivitetet e institucioneve kompetente, megjithse kontribojnë në përmirësimin e kushteve për menaxhimin e sigurisë në trafikun rrugor, nuk janë efektive në uljen e viktimave në aksidentet rrugore në nivelin e duhur kombëtar dhe atë europian. Raporti i entit shtetëror për revizion tregon se për 3 vite kanë ndodhur mbi 31.000 aksidente trafiku, ndërsa 457 persona kanë humbur jetën. Të dhënat e Ministrisë së Brendshme tregojnë gjendje shqetësuese në lidhje me numrin e aksidenteve rrugore që kanë ndodhur në rrugët e vendit.
Përkatësisht, në periudhën 2020-2023 ka ndodhur gjithsej 31.176 aksidente rrugore, nga të cilat 15.724 kanë pasur pasojë të rënda dhe 457 persona kanë vdekur. Sipas analizës, aksidentet rrugore me pasoja kanë ndodhur gjatë ditës 59%, në kushte të mira moti, mot me diell 45%, në rrugë në zona të populluara 63% dhe në sipërfaqe të thata rrugore 79%, gjë që tregon se kushtet e rrugëve nuk janë shkaku kryesor i aksidenteve rrugore. Numri më i madh ndodhi në territorin e SPB Shkup 41%, SPB Tetov 14%, SPB Manastir dhe Ohër 9%, Shtip 8%, Kumanov 7%, Velez dhe Strumic 6%. Ndërkaq, shkeljet më të zakonshme të rregullave të trafikut të përcaktuara nga kontrollet e kryera në periudhën 2019-2023 lidhen me shpejtësinë mbi normat e lejuara, kalimin e semaforit të kuq, te kalimet e papërshtatshme dhe mosdhënien e përparësisë. Gjatë kontrollave të kryera, numri më i madh i shoferëve u skualifikuan për drejtim mjeti pa patën shofer edhe për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit. Regjistri i automjeteve, sipas raportit të revizionit ende nuk është krijuar, sepse nuk është hartuar akti nënligjor i nevojshëm. Në raport thuhet se në vitin 2020, sekretari i përgjithshëm i qeverisë bleu software dhe pajisje në një shumë totale prej 7.3 milion denar për qëllime që lidhen me sigurinë në trafik, të cilat nuk përdoren nga asnjë institucion. Ministria e Punëve të Brendshme u ka bërë thirrje maturantëve që të festojnë me përgjegjësi, të mos përdorin makinat, alkoolin dhe drogën. MPB ka kërkuar edhe nga prindërit që të mos i lejojnë fëmijët e tyre që të shkojnë në festën e maturës me makina, pasi gabimi në komunikacion mund të jetë fatal. Pasi në këtë periudhë të vitit maturantët festojnë festën e maturës, Ministria e Punëve të Brendshme ka dalë me një apel të rëndësishëm për të gjithë nxënësit që përfundojnë këtë vit shkollën e mesme. MPB ka bërë thirrje maturantëve që të festojnë me përgjegjësi, të mos përdorin makinat, alkoolin dhe drogën. Mos u lejoni fëmijëve tuaj të shkojnë në kremtimin e mbrëmjes së maturës me automobil. Gabimet në komunikacion mund të jenë fatale. Prandaj në kremtimin e maturës të shkojnë pa makinë, pa konsumimin e alkoolit, pa përdorimin e lëndëve narkotike, pa prishjen e rendit dhe të qetësisë publike. Përgjegjësia për sjelljen devijuese të një pjese të maturantëve në komunikacion nga MPB theksojnë se është kryesisht e të rinjve, por edhe prindërve të tyre. Ndërkaq, statistika e trafikut tregon se në ditët kur organizohen kremtimet e maturës, rritet numri i aksidenteve të komunikacionit. Një pjesë e madhe e pjesëmarrësve në aksidentet e komunikacionit janë maturantë, të cilët sipas MPB-s më së shpeshti përfundojnë me lëndime të rënda trupore, ndërsa jo rallëherë e humbasin edhe jetën e tyre. Maqedonia e Veriut sot ka shënuar ditën ndërkombëtare të familjes. Ministri i Politikës Sociale Fatmir Limani tha se detyra e tyre si institucion është që të sigurojnë mbështetje për të gjitha format e familjeve dhe të plotësojnë nevojat e tyre të ndryshme. Ndërsa ambasadori turk në Republikën e Maqedonisë së Veriut Fatih Ullusoj tha se familja është shtylla më e rëndësishme e shoqërisë dhe se investimi në të nënkupton një shoqëri të shëndosh. Vizioni ynë është një shoqëri në të cilën çdo fëmijë ka mundësi të rritet në një mjedis të sigurt, kujdes dhe nxitës, ku familjet janë të mbështetura dhe të rinjët të inkurajuar të ndërtojnë të ardhmen e tyre me shpresë dhe vetbesim, deklaroi ministri i Politikës Sociale Fatmir Limani në konferencën e përbashkët me ambasadorin turk në RMV. Fatih Ullusoj në shënimin e ditës ndërkombëtare të familjes. Familja paraqet burlim, stabiliteti, dashurie dhe solidariteti, prandaj bashkëpunimi im funksionon në krijimin e politikave që do të mbështesin forcimin e saj përmes shërbimeve sociale, mbështetjes për brezat e rinj dhe zhvillim të masave gjithëpërfshirëse dhe të qëndrueshme. Si institucion, detyra jonë themelore është të sigurojmë mbështetje për gjitha format e familjeve dhe të plotësojmë nevojat e tyre të ndryshme. Ambasadori turk në Republikën e Maqedonisë së Veriut Fatih Ullusoj tha se familja është shtylla më e rëndësishme e shoqërisë dhe se investimi në të nënkupton një shoqëri të shëndosh.
Familja si shtylla kryesore e shoqërisë është institucion i pazavendësueshëm me cila nuk ka alternativë. Familja, e cila e rrethon njeriu gjatë gjithë jetës së tij, paraqet pikën më fundamentale të mbështetjes në jetën e njeriut. Familja siguron mbështetje për individin duke i dhënë rrethin e parë shoqëror, i siguron mjedis të besueshëm dhe luan rol shumë të rëndësishëm në zhvillimin e identitetit. Dita e sotme e familjes është një rikujtim se pikërisht në familje mbështeten vlera që i shtyn përpara një shoqëri, tha Limani. Nisi rikonstruimi i rrjetit të ujësjellësit dhe kanalizimit fetal e atmosferik në Dijon të Shkupit. Ish kryetari i komunës së Çajirit, tani zëvendës kryeministri Izzet Mexhiti, akuzoi ish funksionarët e qeverisë së kaluar, të cilët nuk lëshuan asnjë qendrak për komunën e Çajirit. Ndërkohë, kryetari i Çajirit Visar Ganiu ka thënë se ky projekt është përgjigje direkte ndaj nevojave të qytetarëve. Rikonstruimi i rrjetit të ujësjellësit dhe kanalizimit fekal atmosferik e ktheu lagjeve të Çajirit Izzet Mexhitin, kësaj radhe jo në cilësinë e kryetarit, por në cilësinë e zëvendës kryeministrit. Mexhiti përsëri akuzoi funksionarët e qeverisë së kaluar, të cilët sipas tij, edhe pse ishin nga Çajiri, nuk lëshuan asnjë qindark për komunën e Çajirit. Tha se për 10 muaj sa vlen është në qeveri, komuna e Çajirit ka marrë afër 11 milion euro grante. Vetëm me këtë thirrje vitin e kaluar Çajiri ka përfituar 3 milion euro nga qeveria, ndërsa këtu duhet të shtojmë edhe mbi 8 milion euro projekte që janë fituar në fillim të këtij viti. Pra për 10 muaj qeverisje i kemi ndarë komunës së Çajirit mbi 11 milion euro grante, nga 0 donar të ndara nga qeveria e kaluar në vitin 2022, 2023 dhe gjysmën e parë të vitit 2024, deri në rënien e qeverisë së korruptuar me funksionar të listës së zezë amerikane. Kryetari i komunës së Çajirit Visar Ganiu ka thënë se ky projekt është përgjigje direkte ndaj nevojave të qytetarëve të kësaj ane, tha se do të vazhdojnë me të njëjtin intensitet edhe në për të gjitha rrugët dhe rrugicat e Çajirit. Në total do të ndërhyjet në 16 segmente të ndryshme, duke përfshirë rrugë dhe rrugica, si Halim Halimić, Luiç Gurakuçi, Imri Elezi, Elena Gjika, Ali Shevqet Shkupi, Gjorgji Tomovski, Ferit Zairi, vëllezërit Reçebagić, Kemal Seyfullah, si dhe pjesë të rëndësishme të rrugës Dijon dhe të krahët ansor të saj. Këto ndërhyrje do të realizohen përmes rindërtimit të plot të rrjetit të ujësjellësit dhe kanalizimit fekal. Siç njoftuan krerët e institucioneve, rikonstruimi i rrjetit të ujësjellësit dhe kanalizimit fekal dhe atmosferik në këtë lagje do të kushtojë 1.5 milion euro dhe është një nga investimet më të mëdha që aktualisht është duke u realizuar në komunën e Çajirit. Komisioni Rregullator për Energjetik ka sjellë vendim me të cilën bëhet rritja e çmimeve të shitjes me pakisë të derivateve të naftës mesatërisht për 1.23% në raport me vendimin e datës 12 maj 2025, njoftojnë nga KRE. Nga data 16 maj 2025 nga ora 12 e natës, çmimet maksimale të derivateve të naftës do të jenë euro super BS 95 do të shitet për 73.50 denar në litër, euro super BS 98 do të shitet 75.50 denar në litër, euro diesel BS do të shitet 66.50 denar në litër, vaj për djegje ekstra i lehtë do të shitet për 65 denar në litër. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë dështuar për të 16 herë me radhë që të konstituojnë përbërjen e 9 parlamentare të dalë nga zgjedhjet e shkurtit, të ejtën para një takimi të thirrur nga presidentja e Kosovës me përfaqësues të partive politike për konsultime në përpjekje për zhbllokimin e ngërçit. Ligjbërësit refuzuan për 8 herë rresht që të formojnë një komision për mbikëqyrjen e një votimi të fshehtë për kreun e ri të organit ligjvënës. Çështja e votimit të fshehtë që u propozua me 1 maj nga kryesuesi i seancës Avni Dehari, pasi e propozuar e lëvizjes vetëvendosje për kryetaret të Kuvendit Albulin Axhiu, nuk arriti në disa votime të merrte 61 votat e nevojshme për të konfirmuar në post. Është dërguar në gjykatën kushtetuese të Kosovës nga parti që në të
legislaturën e kaluar ishin në opozit. Ato thonë se është jo kushtetuese mënyra se si lëvizja vetëvendosja po tenton që kryeparlamentarit të votohet përmes formës së fshehtë dhe i kanë kërkuar kushtetueses të marrë një masë të përkohshme për ndalim të mbajtjes së seancave derisa me prioritet të trajtoj këtë lëndë dhe të marrë një vendim. Seanca konstitutive do të vazhdojë të shtunën e 17 majit. Ky ishte e gjitha për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.